A mund të themi që vërtet spakun e votoi qeveria bashkë me opozitën, po mos ka dalë pak nga kontrolli? Spaku. Të duat marë për analogizëm edhe rastin e gjykatës speciale në Kosovë, që tha që vetë votoi, po sot është në burg për shkak të asaj gjykate. A mund të ndodhë edhe këtu një skenari tillë? Pa tjetër, me gjithë shka është e mund shme asë. Jo, duke pare edhe këto deklaratat e Ramës, pra që ka dhe kritika edhe për Dumanin nga intervista fundit që ledzova. Kishte kritika për Dumanin? Jo, si shte kritik për Dumanin, më sakt, është interpretuar si një mesaj për Dumanin, më sakt. Po, ta një cilë është pyetja që... Pra, a mund të themi që vërtet spaku në votoj edhe qeveria dhe mazhoranca, por në base ka delë pak nga kontrolën? Në reformën drejtësi votuan ata. Po, në reformën drejtësi, po spaku është një pjesë, po pjesa më e rëndësishme, dakord. Mos ka delë nga... Nga kontroli? Jo, unë mendoj që nuk ka delë nga kontroli. Mendoj që nuk ka delë nga kontroli. Nuk ka delë? Jo, jo. Po kush e kontrolon? Shiko, që mos e bim bardhezi. E para njerë duaj që të jemë korekt me veten dhe me ata që na shofin. Unë mendoj që të gjithë ata që sot akuzojnë spakun si institucion, si strukturë, për mua e kanë gabim. Që bëjnë këshu në kuptimin akuza dhe sulme e këshu të brutale e këshu. Për mua nuk është kjo, për mua nuk është politike kjo gjë. Pra, si do që të jetë puna, njerëzi që mene me këtë puna, që të bërë edhe gazetarët, s'kam pëse t'jenë, pra duhet t'jenë qikë më të kujdeshë me termat që zjedhën. Ata janë sa njerës atje, të cilët janë zjedhën, mirë, keq nuk ka rëndësi, janë zjedhën për të bërë një punë, d'akord? Por asisi, u bë kjo reformë në Shqipëri, do ishin sa njerës dhe e bërin, me vërtirësi ashtu, u bë. Shqy që unë personalisht, të rritë mene dhe gjykoj, se a bën mirë spaku, që e bën këto operacion këshua po ashtu, e para njerë nuk e kuptoj se nuk është fusha ime, dhe e dyta, më mirë, duhet dhe gjithë të tjerë që janë më kompetent të flasin për të punë. Pra këtë pjesë, unë nuk me në fara me spaku, në bile për kundas i duhet respektuar ata njerës. Kusht do qofshin? Jam i qartë deri këtu, për të qenë korekt. Tani, në qëse do më kërkosh politikisht, pra ka i kontekst politike gjitha, kjo unë thënë që po ka, dhe do ketë. Ka pasur, ka dhe do ketë. Dikur, këte kam thënë, më duket të ty pra, dikur, të gjithë mbajnë mund, me 90% po thëmë, se 100% duke thënë asë njerë, ka dhe përjashtime. Drejtësia e parë, para se të vinte kjo, nuk ga cmonë të njeri. Pra... Në që kuptim nuk ga cmonë? Po nuk ga cmonë të njeri, në kuptimin nuk ishte këshu raprezalje në thonjë zatë të njerës dhe politikës. Oke, nuk prekte asë të... Asë kone, rëkone bëjishës për shumë, nuk ga cmonë të njeri nga bëjisha, por nuk ga cmonë njeri asë nga opozita në atë kohë, që ishte Rama, apo jo. Pra ishte, në themi atë, drejtësia aguzohet për mos veprim, pra për një loj apatie, që ja këta flinë gjumë. Unë mendoj që dhe atërë, kishte ca kode. Shiko, unë i thoshe e Juli, Juli kundështarë të kam vla, po unë erë nuk ta surë. Edhe Juli thoshe e unë kundështarë të kam, po... Pindin dhe akord vetë, pra. Mos ndoshta për shkak të kësaj ka ndërhyrë tani Amerikanët në kontarë. Tani, sigurisht, me ndërhyrën e gringove. E, pra, të Amerikanëve, pa. Dhe gringove që janë sërfëqi, janë perandori, duham zduham, ne, janë perandoria dhe janë papar. Dhe me vullnetin e ma të Ramas, i cili e ka pasur këtë plan, dhe pandaj Rama është i sinqet kërë e thot të gjë. Ka pasur plan pas e vide në pushtet, ka forë për dërvonë dhe si që në 2008-ën. Ku ishte në opozit, kujdes. Vete ka bërë, po nuk duhet a thot publikisht, thot Manjani. Po Rama tani nuk ka më pëse të fshej i lojën, pra. Dhe me është sinqet, dhe akord? Rama nuk ka pëse e fshej më lojën. Rama duhet, a vashë a vashë duhet që shtërat të kuptojnë që Rama nuk ka marësyet gënjej. Dhe këpë, pëse i është rikëthyër kësaj teze? Pëse po e thot tani prapë që e kemi bërë ne? Nuk është se nuk e dim që... Po ju, e me mbani mënë se kur e tha? Jo, jo, e ha thot tash jej. Dhe i dhe një ka tha në ka bërë Amerikanët, në zdim gjërë. Më farë, e di pëse e tha? E tha të e kjo pra? E tha në progradec, jo, se ka filluar dhe një tur... Po, e tha, po e përsërit pra. Një foltore të dytë edhe Rama ka dhe shumë... E tha pra dy ditës e tha të report të vëja pra, digjove. Po, dhe ka përsëritur pra në disa dalje të dytë, se po insiston në këtë. Një ditë në brapa kësta që tha, po ta dini red, dori lajmë, bile e lajmëroj dhe atje. Dini u cilisht lajmë më rëndësishme, i tha gazetarve? Jo, i tha në ta qarë është. Dhe gjithë tha, po shikoni tha se ka ardhur tha gjukata supreme në Strasburgu tha, ka marrë një vendim tha që tani gërdesit dori hapet në femel, qështja gërdesit. Ju rikëthy prapë dhe gërdesit, pa. Ju rikëthy Rama. Strasburgu ka marrë një vendim nga Alex Nika, që 21 janari, dori rikëthy, bukuri. Pra tani, unë si gazetar, analist modest që jam, analist jo, po si gazetar që ndjek zhvillime, që kuptoj me këtë? Kuptoj që tani, përveç aferës
klubi Partizani, do i shtohet Berishës i shtohet dhe Gërdeci. Pas vendimit Strasburgut. Dhe Rama kujdes ta thoshte personalisht. Është një lloj intimidimi ky për sa kohë Rama e thot këtë prapë. Pse intimidim? Intimidim për Spakun prapë. Për Spakun? Siç i bëri Spaku e di vetë s'ka vënë. Deri disa muaj më parë të vepronin pra për dosjet që Spaku ka ska se da aty e përmendi Partizanin. Spaku e ka për detyrë tani, në momentin që me Strasburgu. Kur ishte në asamblenë. Më ora, në momentin që me Strasburgu i vendi të tillë, ylli Manjani ta thotë më mirë ose Kreshniku. Po ç'pun ka kryeministri? Tjetër gjë se ç'bën drejtësia vet. Po ç'pun ka kryeministri? Më dëgjoj, ç'e dini kryeministri në një vend? Kryeministri vërtet kryeministri gjithë shqiptarëve, po mos harroni që në politikë ai është pal. Ai e thotë, unë jam pal më zotëri thotë. Ai ka drejt këto biron e vet mirë. Pse duhet kryeministri mos mbaj qendrim për gjëra? Do mbaj vetë qendrim, valla. Dhe po mua shumë mirë bën, unë po disha do bëja edhe më keq akoma. Ai bilet tolerant është. Me gjithë to, ore, e kuptoti se sa shushunja i vi në vesh aty shkretë, di, e di që heqë aji apo jo, maj. Ma e di shumë të kesh gjithë halët e vëndit në dorë, edhe di gjo shushunja nga gjithë arët, njëri i bërtet, liro e berë, këshu, lere, belerit betot, i këmori thot a istës në të nimë, lere të s'kam malë tjera, tjetëri i thot, me jep të gjë, me jep atë, tjetëri i thot, kujdes në sta. Po e njeri është dhe i më dha. Po të kërpër, është kryeministri Shqipërisë, po kjo punin do në gjithë kryeministri. Po e përbalon. Edhe Berishës dikur, bravo, dhe a i po e përbalon. Parë balon, qovë dhe duke mbatur qëndrime.